Historia e hedhjes së mbetjeve të rrezikshme farmaceutike në Lumenj dhe zonat të banuara, e denoncuar nga Channel One, neglizhohet edhe nga Ministri i Shëndetësisë. Ndërsa ministri largohet pa përgjigje, këshilltari për media ndalon me forcë gazetaren për të marrë informacion mbi këtë krim mjedisor me pasoja në shëndetin e popullatës. Referuar rastet e bërë publik nga Channel One ku tonelata mbetje farmaceutike janë hedhur afër liçenit të bobut. Dy lajme i dhash sot, djaftojnë për sot. Tash çfarë reagimi? Për çfarë do reagimi? Për çfarë? Në lidhje me tonelatat e mbetjeve farmaceutike që janë Ministrinë e Mjedisë, pse vjen në Ministrinë e Shëndetësisë? Jeni edhe ju përgjigjës. Për çfarë? Për cilat? Për menaxhimin e mbetjeve farmaceutike. Kush është menaxhimi farmaceutike? Po, ne identifikojmë mbetje farmaceutike, edhe çka duhet është përgjegjësia e Ministrisë së Mjedisë. Ju nuk keni asnjë përgjegjësi. Por, në vendimin e Këshillit të Ministrave për trajtimin e mbetjeve spitalore dhe farmaceutike, Ministria e Shëndetësisë është institucioni përgjegjës për të kontrolluar procesin së bashku me Ministrinë e Mjedisit. Për administrimin e mbetjeve spitalore, ngarkohet Ministria e Mjedisit, pyjeve dhe administrimit të ujrave, Ministria e Shëndetësisë dhe organet e njësive të qeverisjes vendore. Institucion shëndetësor është çdo vend ku krijohen mbetje spitalore, duke përfshirë spitale, poliklinika, qendra shëndetësore, laborator dentar, qendra diagnostike, depo farmaceutike dhe farmacit. Ndërkohë, Ministria e Mjedisit, pas denoncimit nga Channel One të skandalit të mbetjeve farmaceutike, ka kërkuar nga komuna Zallherë të pastrojë zonën, ku janë hedhur medikamentet e skaduara. Nisur nga informacioni i marrë në media, nga kanali juaj, inspektorat e mjedisit, në pranit përfaqësuesit komunës, bërë inspektimin e këtyre mbetjeve në territor. Këto mbetje ekzistonin dhe u mbajtë për çdo varg përkatës me përfaqësuesin e komunës. Ju la detyrë që brenda 5 ditëve të merrte masat për largimin e këtyre mbetjeve në territor. Channel One në dosjen investigative denoncoi hedhjen e mbetjeve të rrezikshme farmaceutike në afërsitë e liçenit të Bovillës. Në dokumentacionin që disponon Channel One, licencë për menaxhimin e mbetjeve farmaceutike ka vetëm një kompani huaj, që sipas kushteve të përcaktuara në lejen mjedisore, mbetjet farmaceutike i eksporton për t'ia zgjesuar në Greqi.